Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri në lëndën e historisë për klasën e 7 me mua Afrim Gashin. Nga tema organizimi juridik i shoqërisë mesjetare, kemi njësinë mesimore, kodet juridike evropiane dhe bizantine. Rezultatet e të nxënit në lëndë. Identifikan kodet juridike evropiane dhe bizantine dhe përshkruan rolin e tyre në organizimin e shoqërisë. Ligji Salik. Shteti i Frankëve në aspektin juridik përpiluan një kod ligjor të quajtur Ligji Salik, që ishte kodi antik i ligjit civil Salian Franklin, i përpiluar rreth vitit 500 pas Krishtit nga mbreti i parë Frank Clovis. Teksti është i shkruar në latinisht dhe përmban në disa raste fjalë nga holandishtja vjetër. Ai mbeti bazë e ligjit Frank gjatë gjithë periudhës së mesjetës së hershme dhe ndikoi në sistemet e ardhshme ligjore evropiane. Në këtë foto kemi të paraqitur stema për ligjin Salik, apo ndryshe, si e kanë përshkruar ligjin Salik në bazë të këtij simboli. Përmbajtja e këtij dokumenti pasqyron sistemin aktual ligjor dhe social, duke përfshirë edhe sjelljen ose veprimet primitive në një shoqëri, shfaqjen e prunës private dhe pabarazin ekonomike. Parimi kryesor i këtij ligji të vjetër është parimi i përjashtimit të grave nga trashëgimia e fronteve, qifligjeve dhe pasurive të tjera, si dhe një parim tjetër është trashëgimia agnatike, duke përjashtuar në mënyrë të qartë femrat nga trashëgimia e një froni ose feudali. Ligji përfshin një prolog, epilog dhe 65 tituj që në kohën e lashtë. Këto ligje dhe interpretimet e tyre japin një pasqyrë të shoqërisë franke. Ligjet penale përcaktonin dëmet që duhet paguar dhe gjobat e vendosura në shpagim për dëmtimet e personave dhe dëmtimin e mallrave, për shembull skllavrit, vjedhjet dhe fyrjet e paprovokuara. Dënimi me i zakonshëm ishte një gjobë e cila u konsiderua si rezultat i një marveshje të zgjedhjes midis palve. Ajo është ndarë në dy pjesë, fajt shumës e transferuar të viktimes si shpërbles për hakmarje dhe fredom shumë e paguar për ndërhyrjen e shtetit. Një e treta e gjobës paguanin shpenzimet gjyqësore. Interpretimi gjyqësor ishte nga një juri kolegesh. Ligji civil përcakton që një person individual është ligjërisht i pambrojtur nëse ai ose ajo nuk i përket një familje. Të drejtat e antarëve të familjes ishin përcaktuar, për shembull, ndarja e barabartë e tokës midis të gjithë trashëgimtarëve meshkuj të gjallë. Kodi i Justinianit. Qysh në fillim të mbretërimit të tij, Justiniani kishte vënë si qëllim të mbledhte e të botante të gjitha ligjet e botuara më përpara nga perandorët romak. Dy komisione
të përbëra nga jurist me të njohur në nëdhëheqjen e tribunionit bën shumë pun të mëdha për kodifikimin e legjislacionit romak. Si rezultat i aktivitetit të tyre, gjatë viteve 528-534, u krijua i ashtu quajtur kodi i së drejtës civile, Corpus Juris Civilis, që është monument shumë i madh juridik dhe që bënte bilancin e të gjithë legjislacionit të perandorisë romake. Një foto e cila pasqyron se si duket kodi Justinianit. Kodi përbëhet nga 4 pjesë. Kodi Justinianit në 12 vllime për mbledhje e ligjeve të perandorëve romak. D. Digestet në 50 libra që përmban ekstrakte të nxirra nga veprat e juristëve të shquar romak, të cilat interpretonin të drejtën romake. 3. Institucionet. Tekste shkollore juridike për gjyqtar dhe për ata që mësonin drejtësi në një libër. Dhe 4. Novelat, ligjet e reja të Justinianit që nuk ishin hyrë në kod, qysh nga viti 535 e deri në fond të mbretrimit. Në përmbledhjen e ligjeve të Justinianit u reflektuan si tiparet e rendit slavopronar. Të gjithë njerëzit ndahen në të lirë dhe në sklaver. Ashtu edhe tiparet e marrëdhënieve feudale, që po lindnin ligjet mbi kolonatin. Ligjet e reja mbi lirimin e sklaverve në një numër të pakufizuar. Në kod dëpërtonin qartë ideja e pushtetit absolut të perandorit. Vullneti i perandorit është burim i ligjit. Një vend të madh në kodin e Justinianit ishte kushtuar mbrojtjes së pronës private dhe formulimit të çdo lloj marrëveshje mbi pronën që rrëdhnin nga konditat e zhvillimit të madh të ekonomisë së thjesht të mallit, gjë e cila ishte karakteristik për perandorinë romake dhe për Bizantin. Dy veçoritë e fundit të kodit. Ideja e pushtetit të fuqishëm qendror dhe përpunimi së drejtës së pronës private e bën atë më vonë në gjysmën e dytë të mesjetës shumë popullor në Evropën perëndimore. Kodi i së drejtës civile i Justinianit studiohej me kujdesin më të madh nga juristë e Evropës. Huazimet e së drejtës romake mund t'i shohim në legjislacionet mbretërore të vendeve të ndryshme të Evropës perëndimore, duke filluar nga shekulli i 12 dhe sidomos në shekujt 13 dhe 14. Botimi i kodit nga Justiniani kishte për qëllim forcimin e shtetit slavopronar në konditat e dekompozimit të mënyrës slavopronore të prodhimit, legjislacioni, armatoste, veçanërisht agjendet e pushtetit në qendër dhe në lokalitete në luftën me aksionet revolucionare të masave popullore. Pikërisht, koha e mbretërimit të Justinianit u shënua nga një sër lëvizjesh të mëdha popullore që ndodhen me Konstantinopolin dhe në provincat të ndryshme. Sidomos e madhe ishte kryengritja e vitit
532 në Konstantinopoj. Si shkak direkt, shërbeu vjedhja e kasës, natyresht dhe abuzimet e tjera të nëponsve të perandorit, sidomos të favorit të Justinianit, Joanit, të Kapadokësit që sundante në Konstantinopoj. Detyrë shtëpia. Kush e përpiloj ligjin Salik? Nga sa pjesë përbëhet kodi i Justinianit? Detyrat e bëra në mënyrë elektronike i dërgani të mësimdhënësi juaj. Zënës të dashur, kjo ishte e tëra për këtë njësi mësimore. Miru takofshim në njësi të radhës.